Në rubrikën tonë speciale, sot do ndjekim Presidenti Meta i ftuar në Forumin e Sigurisë të Europës Jug-Lindore. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Këlqësia e tij Ilir Meta, ishte i ftuar deri në Senatin Amerikan nga kryetari i Komisionit të Mbrojtjes, senatori Jug-Lindore, për të mbajtur fjalën në forumin me temë Sfidat e rajonit të Evropës Jug-Lindore dhe përballja me ndërhyrjen nga Rusia. Në këtë forum mori pjesë dhe ministri i jashtëm i Kosovës, zoti Becet Pacolli, ministri për diasporën Pandeli Majko, deputetet Arben Gashi dhe Memlik Kasniqi nga Kosova dhe Fatmir Mediu nga Shqipëria e të tjerë. Presidenti Meta njohë audiencën me sfidat e sigurisë në rajonin e Evropës Jug-Lindore dhe rolin e Shqipërisë në politikën rajonale, qëndrimin e tij mbi bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë të ndërmjetësuara nga BE-ja, si dhe përpjekjet dhe reformat e vendit drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Forumi u zhvillua në një nga sallat e Senatit Amerikan dhe u mbajt të martën dhe kishte synim sigurinë në Evropën Jug-Lindore, pjesëmarrjen e zyrtarëve dhe parlamentarëve nga 17 vende të Evropës. Forumi zhvillohet në kujdesin e senatorit republikan James Inhofe. Zyrtarët bën thirrje për të mos e zvogëluar praninë e Shteteve të Bashkuara në rajon, si garanci për të penguar shtrirjen e ndikimit rus, të cilin ata e shohin si faktor që mund të sjellë një destabilizim politik. Forumi i përvitshëm i ndërmarrë me nismën e deputetit nga Shqipëria, Fatmir Mediu, zhvillohet prej 4 vitesh nën kujdesin e Komisionit të Forcave të Armatosura të Senatit Amerikan. Këtë vit në ndërtimin e forumit ishte senatori James Inhofe, kreu i këtij komisioni. Forumi titulloi Sfidat e tanishme të Evropës Jug-Lindore dhe luftimi i sjelljes keqdashëse të Rusisë në rajon. Presidenti Meta në një koment tha se sfidat e Shqipërisë kanë të bëjnë me rritjen e rolit të saj si faktor për qëndrueshmërinë në Ballkanin Perëndimor. Ai shpjegoi kështu arsyen: ditët që kanë një angazhim të aktorëve të tretë për të cënuar këto procese stabilizuese dhe integruese në rajonin tonë, të cilat fal angazhimit të përbashkët dhe koordinimit të shkëlqyer në 2 dekadat e fundit të Shteteve të Bashkuara dhe NATO-s, Bashkimit Evropian, kanë sjellë një proces dhe progres solid. Jemi në një moment ku nuk duhet të jemi jo vetëm një ulje të kësaj pranie amerikane në NATO apo BE, po kur edhe koordinimi i tyre për çështjet e rajonit është mjaft i rëndësishëm për të mos lejuar hapësirat dhe depërtimit të aktorëve të tretë. Ligjvënësit amerikanë që morën pjesë nga Senati dhe dhoma e përfaqësuesve e shohin forumin si një rast për të ndërtuar partneritete në rajon dhe për të diskutuar mbi gjeopolitikën e Evropës Jug-Lindore. Ata thanë se në dritën e sjelljeve keqdashëse të Rusisë në Ballkan, diskutimi i këtyre çështjeve me udhëheqjen e lartë të rajonit është me rëndësi kritike. Në vitet e kaluara, pjesëmarrësit kanë diskutuar mbi tema të tilla si ndikimi i ISIS-it në Ballkan, siguria kibernetike dhe gjeopolitika në Ballkan. Presidenti Meta tha se Ballkani ka pasur transformime të thella 2 dekadat e fundit, në të cilat janë investuar seriozisht Shtetet e Bashkuara dhe BE-ja. Një nga investimet më të mëdha dhe të suksesshme ka qenë pavarësia e Kosovës në vijimsi, vendosja e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në dobi të normalizimit të marrëdhënieve të stabilitetit, paqes dhe sigurisë afatgjatë në rajon. Marrëveshja që mendohet të arrihet mes Kosovës dhe Serbisë është e rëndësishme të shtrirojë energji pozitive, të ndihmojë frymën e bashkëtesës dhe ndërtojë një të ardhme më të mirë për të dyja vendet. Lidhur me ndërhyrjen e Rusisë dhe rolin e saj në rajon, presidenti Meta u shpreh se ardhmja e rajonit është Evropa e Bashkuar dhe NATO-ja, ndërsa Shqipëria dhe shqiptarët do të vazhdojnë të jenë promotor të integrimit të rajonit në NATO dhe BE. Ai u ndal edhe në sfidat e Ballkanit dhe influencat malinje. Ndihem shumë i kënaqur që jam pjesë e kësaj audience të shjuar. Evropa Jug-Lindore po kalon një transformim epik, duke rindërtuar të ardhmen e saj nga hiri i luftës së ftohtë dhe konfliktet e përgjithshme që trazuan gjithë rajonin për një kohë të gjatë. Ai theksoi rolin që duhet të vazhdojë të kenë Shtetet e Bashkuara deri në fund për zgjidhjen e punëve të papërfunduara në Ballkanin Perëndimor. Jam krenar, tha Meta, që qëndroj para jush sot, duke ditur se Shqipëria ka qenë dhe vazhdon të jetë katalizator jetik për të zgjeruar kufijtë e NATO-s dhe BE-s, pasi ato mbeten bazat e stabilitetit të begatisë në Ballkanin Perëndimor. Jemi realiste, sfidat gjithnjëje në rritje, me cilat përballet Shtetet e Bashkuara në arenën globale, por jo vetëm ato, tranzicionet e BE-s dhe sfidat e brendshme strukturore me cilat përballet aleanca,
kërkojnë dhe meritojnë një vëmendje të plotë. Zoglimi dhe mungesa e koordinimit të Shteteve Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, si dhe të përfshirjes së tyre në Ballkan mund krijojë një vakum që do të rriste praninë e Rusisë dhe të aktorëve të tretë në rajon. Drejtori i Qendrës për të Drejtat e Njerëzit në Universitetin Columbia të New Yorkut, David Phillips, tha se Shqipëria përballet me sfida edhe nga vendet e tjera që synojnë të projektojnë ndikimin e tyre atje. Dear members of the US Senate and Congress, dear representatives of the US administration, distinguished guests, I am very pleased to be part of this notable audience. Southeast Europe has been going through an epic transformation, rebuilding its future from the ashes of the Cold War and bloody conflicts which left the entire region in turmoil for a long time. Indeed, such a scenario could have continued as we speak unless our region had embraced the best model of security architecture in the history of mankind, NATO and the European Union. The peace process and the security design were backed by the NATO roadmap to fully anchor this region to the common security agenda of the alliance. We rely on additional US efforts and attention to complete the unfinished business in the Western Balkans. I am proud as I stand before you today, knowing that Albania has been and continues to be a vital catalyst to having the NATO and EU border extended, as they remain the basis of stability and prosperity in the Western Balkans. The region is still in a crucial phase. The challenging membership of Montenegro into NATO proved the need for a fully integrated region in the alliance. Equally important is the membership of Northern Macedonia after this historic agreement reached with Greece, as well as other countries in the region. As we continue to consolidate our democracy, state of law, the fight against organized crime, and the foreign influence that want to control this region, this crucial process doesn't actually go unchallenged. We are convinced that the final agreement between Kosovo and Serbia will produce peace, stability, long-term security in the region, with the United States and EU as guarantors. The results of this final agreement would mean that Kosovo is recognized by Serbia as an independent state and also full United Nations member. The only border change for which we must work night and day in our region is the full extension of the European frontier in the Western Balkans. Why should the United States remain focused on the region? We are realistic that mounting challenges that the United States is facing in the global arena, but not only, the EU transitions, as well as the internal structural challenges that the alliance is facing, demands full attention. It is time to raise the flag of a potential risk of leaving a vacuum in the region, which may be filled by religious extremism helped with some foreign powers. Only a few weeks ago, Albania expelled the Iranian ambassador in Tirana, along with one of their diplomats, who were jeopardizing our national security. The decrease and lack of effective coordination of United States and EU involvement in the Balkans could create a vacuum that would increase the presence of Russia and third actors in the region. The success of a lasting peace in the region is the result of the strong transatlantic partnership, which remains vital today despite differences. The stabilization of the region is in the interest of Russia, while its destiny of the region is in the EU and the NATO. During his visit in Belgrade, President Putin accused the United States and European Union trying to seriously destabilizing the region. Indeed, we would like that Russia respects the Euro-Atlantic aspiration of the countries in the region. We are realistic in understanding that the rival powers and actors that challenge the Euro-Atlantic alliance are tough, but we need to be persistent as we cope with these threats through a collective strategic partnership in such manner that always protects our region and the alliance's interests. Thank you very much for your attention.